flasim tani për një problematik thelbësore që mbizotëron në gjykatat shqiptare. Dhe këtu e kam fjalën për numrin e madh të doseve të cilat kanë mbetur stok dhe duan shumë kohë për të shqyrtuar. Me mua në studio për një bisedë është drejtuesi i qendrës për çështjet e informimit publik, zoti Gerti Shella. Mirëseerdhe Gerti, faleminderit. Do të flasim për këtë çështje e cila është shumë aktuale, ne i kemi dhënë hapësirë dhe vëmendje, në fakt mediat e bëjnë punën e tyre, por nuk çështja është tjetër kund, burimi është tjetër kund, se ku mund të zgjidhet, por ne këtë mund të bëjmë, të ta diskutojmë dhe ta ngremë tej si problematik, por do të flasim pak edhe për ngjarjen e ditës së sot me 25 vjetorin e kushtetutës. Fillimisht, atëherë Gerti, në datën 21 tetor ju keni ngritur shqetësimin se ka shkelje të drejtave të njerëzit pas një pjesë e madhe gjykimeve po i te kalon afatet e gjykimit të arsyeshëm. Tani ma sqaroni pak çfarë po ndodh, pra pse kemi shkelje të drejtave të njerëzit? Si lidhet kjo me dosjet që janë nëpër gjykata? Falenderoj shumë për pyetjen. Në datën 21 nëntor ne shpallëm gjetjet e një vlerësimi i cili mbledh periudhën 20 dhe 6 muajin e parë 23, pra është pothuajse 4 vite vlerësimi të dhënave. Në këto vlerësim të dhënave, krahasuar dhe me periudhën pararendse nga viti 2016, rezulton që nëse në 2016 vetëm 0.1%, 0.9%, pra më pak se 1% e totalit të çështjeve të shqyrtuara të themelit në apelet tona, dilte jashtë afateve të arsyeshme. Në 6 muajorin e parë të vitit 2023 janë 78% e totalit të dosjeve që morën një vendim, dolën me herët jashtë afatit gjykimit të arsyeshëm. Kjo nuk është një çështje e eficiencës gjyqësore, pra si ta bëjmë pak më të shpejt gjykimin, kjo është një çështje e drejtave njerëzit, pasi kushtetuta e Shqipërisë në nenin 42 të saj përcakton, meqense jemi sot në 25 vjetorin e miratimit në referendum të kushtetutës, që unë për kënaqësit publikut edhe për harmoni me dekorin tuaj dua t'ja drejtoj kamerës, është kontrata jonë që kemi me qeverin, pra ne të qeverisurit me ata që na qeverisin, kontrata sociale, dhe kjo kushtetut në nenin 42 paragrafit 2, thot, kujdo i garantohet një gjykimi drejt dhe publik brënda një afati të arsyeshëm. Tani vetëm a shpjegoj këtë afati, gjykimi brënda afati të arsyeshëm, që ta kuptojnë edhe shikuesit. Atëherë, në vitin 2017, po në kuadrë të reformës të drejtësi, u bë një ndryshim në kodin e procedurës civile, është praktikisht neni 399, i cili mori 14 fraksione, pra u bën 14 regullime, dhe afati arsyeshëm konsiderohet për gjykimin civil në shkallë të parë 2 vite dhe jo më shumë, pra po kalove 2 vite, konsiderohet se këtë e kaluar afatin arsyeshëm, në shkallë të 2, 2 vite, në shkallë të 3, përsëri 2 vite. Sa i takon çështjeve penale, është 2 vite shqyrtimi në shkallë të parë, që konsiderohet afati arsyeshëm, është 1 vit në apel dhe 1 vit në shkallë të 3, pra në gjykatën e lartë, për kundravajtjet penale, 1 vit në shkallë të parë, 6 muaj në apel, 6 muaj në shkallë të lartë. Tekalimi këtyre afateve kompromenton çështën e drejtave të njeriut. Pse? Sepse Konventa Europiane e Drejtave të Njeriut, Shqipëria shtetantari Këshillit të Evropës, redimisht një juridiksionin e gjedhënjes, përcakton në nenin 6 të saj, se çdo person ka të drejtë që çështja e tij të dëgjohet drejtësisht, publikisht dhe brenda një afati të arsyeshëm. Pyetja që pason është çfarë ndodh nëse shkelen afatet e gjykimit të arsyeshëm. Në vitin 2021 ne morëm një përgjigje të prerë nga Strasburgu në çështjen Barra dhe Kola kundër Shqipërisë, ku shteti shqiptar u dënua me 3500 euro plus shpenzimet gjyqësore që vinin në total 5900 euro, 6000 euro për rumbullakosi, për shkak se të dy ankusit arritën të provonin në gjykatën e Strasburgut që ishte tekaluar afati gjykimit të arsyeshëm.